Arditoza nga Euronews Albania. Kur ju keni ardhur në Shqipëri për afro 3 vite e gjysmë, keni deklaruar 3 prioritetet në demokraci, biznes dhe mbrojtje. Mes këtyre 3 fushave, për cilat ju listuat disa nga sukseset që janë arritur gjatë këtyre 3 vite e gjysmë, cilën veçoni ose nëse mund ta veçoni një nga fushën ku ju keni pasur më sukses dhe fushën ku ka çeduar ose nuk janë arritur pritshmëritë që ju keni pasur? Arditoza from Euronews Albania. As you also mentioned during your opening remarks, you had 3 priorities during your term here: defense, business, and democracy. And in these 3 fields, you have also faced successes. I would like to ask you, what were the fields or the areas that you most succeeded and that least succeeded? As I said in my opening remarks, we've made historic progress in each of these 3 areas. What I want to emphasize is that democracy, defense, and business are interlinked. You can't just move forward in one area without progress in the other 2. Dhe në fakt, sikurse përmenda edhe në fjalën time hapse, ne kemi bërë vërtet përparim historik. Dhe ndërsa flasim për fushën e demokracisë, biznesit dhe të mbrojtjes, to janë të ndërlidhura. Pra nuk mund të bëhet përparim në njërin dhe të mos bëhet në tjetrën. And in each of these areas, we still have room for growth. And that's not a criticism, and it's not a way to hide criticism. It literally is just room for growth. Dhe në secilën prej këtyre fushave ka hapësirë për rritje, ka hapësirë për zhvillim. Dhe kjo nuk është për të fshehur kritikën, por në të vërtetë është thjesht për të thënë që ka hapësirë për të rritur. And we try to be truthful in pointing out where we've made progress and where we need to do more. And you can see that reflected not just in my remarks, but you see it reflected in the comments made by senior officials in Washington. You see it reflected in the annual reports that the State Department publishes. Dhe në fakt ne përpiqemi që të jemi të vërtetë aty kur është bërë përparim dhe gjithashtu kjo është përpjekur të thuhet gjithashtu prej zyrtarëve të lartë në Washington, por edhe në raportet tona vjetore. This country has been through a lot. The Albanian people have been incredibly persistent, and your persistence has produced results. Dhe në fakt ky vend ka kaluar shumë. Shqiptarët kanë qenë një kom shumë këmbgulës, jashtëzakonisht këmbgulës, dhe për shkak të këmbguljes së tyre kanë arritur rezultate. And I think all of us should be factual in looking at how far this country has come. I challenge anybody to tell me that this country is not better than it was in 1991. I challenge anybody. Give me the facts. Dhe gjithashtu të gjithë ne duhet jemi njerëz që shohim faktet, të shohim se sa shumë përpara ka bërë ky vend, se si ky vend nuk ngjason me Shqipërinë e vitit 1991. Në fakt do të sfidoja secilin prej jush të më jepni fakte që Shqipëria e sotme është e njëjtë me 91. And I'm not talking about what people, the commentators on TV like to say or what politicians like to say. I talk to real people, and I hope you do too. You are real people. Dhe në fakt nuk e kam fjalën këtu për ato që thon komentatorët në studio televizive ose ato që thon politikanët. Unë bisedoj me njerëz të vërtet dhe ju jeni njerëz të vërtet. I point out the progress not to say that okay, now we can rest, everything's done, but to say, my God, this country is capable of even more. Por I them këto jo në mënyrë që ne të rreshtim së bëri gjëra dhe të pushojmë, por I them këto për thënë, o Zot, ka ende shumë gjëra për të bërë. There are areas where we think that Albania must make change in order to become stronger and richer. Dhe në fakt ka fusha në të cilat duhet të ndryshojnë dhe kjo është për faktin që Shqipëria të bëhet më e fortë edhe më e pasur. In order to take your rightful place at the European table. Në mënyrë që ju të zini vendin tuaj me të drejtë në tryezën europiane. And those areas have been very clear. They're clear to you as well, right? There is a problem with corruption. There is. Courts and prosecutors need to be independent. They need to work with integrity.
Dhe ka fusha në fakt në të cilat ka nevojë për përmirësim, le të jemi shumë të qartë. Për shembull, korrupsioni është problem. Gjykatat dhe prokurorët duhet të jenë të pavarur, duhet të jenë persona të integritetit. And this is why the United States, together with the European, push so hard on the need for justice reform. Dhe kjo është arsyeja pse Shtetet e Bashkuara së bashku me europianët kanë shtyrë shumë për reformën në drejtësi. This is also why we push for progress on property rights. We push for progress in making rules easier for businesses to understand, procedures more transparent, so that American businessmen and businesswomen can come to this country, apply, know that they can get the necessary licenses, and have confidence that if they run into a problem, if they run into a contract dispute, they're going to be able to go to court and get a decision that is based on facts, not based on bribes and threats. Dhe këtë e them sepse në fakt duhet shtyrë për më shumë përparim, për më shumë progres. Si për shembull, në fushën e të drejtave të pronës. Gjithashtu, kjo do ta bënte më të mundur, do të lehtësonte që bizneset amerikane të mund të vinin. Është e rëndësishme që jo vetëm të vinin bizneset amerikane, por dhe të kenë sigurinë, për shkak sepse rregullat janë të vendosura, të kenë sigurinë që nëse vinë në Shqipëri dhe do të aplikonin për të bërë diçka konform rregullave, do ta merrnin atë. Dhe në rast se ata do të përballeshin me vështirësi dhe do ta çonin një çështje në gjykat, që do të mund ta fitonin çështjen në gjykat, për shkak sepse e vërteta ishte në krahun e tyre, dhe jo për shkak sepse paguhet rishvet. Ose kërcënim. The United States has believed in Albania. The American people have believed in the Albanian people from the very beginning, from 100 years ago. That will never change. And if we thought that you couldn't make the changes necessary, we wouldn't ask you. Dhe Shtetet e Bashkuara kanë besuar në Shqipërinë. Populli amerikan ka besuar në popullin shqiptar që 100 vjet më parë. Dhe nëse ne nuk do ta besonim që ju mund t'i realizoni të ndryshime, nuk do t'ua kishim kërkuar. We ask you to make these changes, whether it's in justice or in any other area, because we know you can do it. We know you can do it. Don't give up. Dhe në fakt ju kërkojmë që të bëni këto ndryshime në fushën e drejtësisë, por edhe në çdo fushë tjetër, sepse e dim që ju mund ta materializoni, ju mund t'ia dilni mban, prandaj mos u dorëzoni. And as I keep saying over and over, the United States will be with you 100% of the way. We can't be in front. It's your country. You have to be in front, but we will be with you side by side. Dhe sikurse e them gjithmonë, Shtetet e Bashkuara do t'ju mbështesin 100%, do t'jenë pas jush 100%. Ne nuk mund t'jemi përpara jush, sepse Shqipëria është vendi juaj, por ne do t'jemi krah për t'ju mbështetur.